Festivali folklorik balkanik, Shpirti Balkanik, i cili bëri bashk ansamble nga disa shtete, ka qelur si parin brëm në Korç. Ballë dhe këngë folklorike të Shqipërisë, Maqedonisë së Veriut, Greqisë dhe Bosnisë Hercegovinës janë bërë bashk në këtë edicion të 5 të këtij festivali, duke sjellë shpirtin tradicional të Balkanit. Në natën e parë të tij, ansamblet parakaluan tek sheshi para teatrit për të vijuar më pas përgjatë zonës këmbësore deri te katedrala e qytetit, aty ku më pas ka performuar për qytetarët e këtij qyteti, por dhe turistë vendas dhe të huaj. Për organizatorët, ky festival vjen me qëllim pasqyrimin e vlerave që mbar folklori, si dhe për të përcjellë mesazhin se arti ka përdhën kufit. Shpirti Balkanit vjen në Korç në edicionin e tij të 5, i cili ka qëllim të sjellë traditën e vendeve fqinje, që të them të drejtën janë valle dhe muzika me shumë dinamizëm, kanë kostume shumë ngjyrshe, ju e dini që pjesa jonë ka valle shumë dinamike, ekspresive, të gjalla dhe ky është dhe qëllimi. Vjen kemi grupe shumë interesante nga Bosnia e Hercegovina, vijnë nga Shqipëria, Greku, e të tjerë që dua t'i zbuloja vashavar, sepse nesër në mbërin dhe dy trupat të tjera. Sot ata do të kenë një parad në gjithë qytetin, nesër do të performojnë në teatrin Çajupi në orën 19:00. Shpresoj të kemi një vit të bukur, shpresoj të kemi artist të mirë, siç kemi pasur në 5 edicione, dhe sigurisht ka një qëllim kryesor për të sjellë sa më shumë turist në qytetin e Korçës. Nata finale e këtij festivali do të mbahet tek teatri Andonza Goçajupi, ku ansambli pjesëmarrëse do të konkurrojë mes njëri tjetrit me valle e koreografi të ndryshme nga vende që përfaqësojnë, ndërsa performanca më e bukur do të vlerësohet me çmimin fitues. Festivali folklorik balkanik Shpirti Balkanit vjen si një organizim i Bashkisë Korç dhe Qendrës së Artit dhe Kulturës.